Jemi sot këtu për të denoncuar një përpjekje të paligjshme të policisë të Shkodrës për të manipuluar opinionin publik dhe për të sulmuar politikisht drejtuesit e Partisë Demokratike Dega Shkodër. Dje jeni njohur me disa akuza të rreme kundër drejtuesve të Partisë Demokratike, të urdhëruara nga kundërshtarët tan politik Ilir Beqja dhe Tauland Balla, dhe të ekzekutuara nga një komisar policie politik si Niko Brahimaj. Është fakt i njohur botërisht se në ndrejtimin e militantëve të Partisë Socialiste, sot policia e Shkodrës është ndërruar në një organizatë që bashkëpunon me banditët dhe lufton qytetarët e ndershëm. Për shkak të këtyre militantëve që drejtojnë policinë e Shkodrës, qytetarët dhe bizneset e Shkodrës janë të pambrojtura përballë dhunës së bandave, me të cilët Edi Rama qeverisë në çdo zyrë të shtetit dhe me të cilët policia e shtetit bashkëpunon çdo ditë. Policia e shtetit duhet të tullhiqet nga ligji dhe jo nga urdhrat politik. Policia e shtetit duhet të ruaj rëndin dhe qetësinë publike, jo të promovoj akuza politike që nuk adresojnë shqetësimet e qytetarëve. Policia e shtetit duhet të luftoj bandat, krimin e organizuar, dhe jo të shpall armiq të partisë, drejtues dhe antar të Partisë Demokratike apo familjar të tyre, të mirënjohur për kontributin 30 vjeçar në promovimin e lirive dhe të drejtave njerëzore. Partia Demokratike Dega Shkodër denon veprimet e paligjshme të policisë së Shkodrës dhe është duke identifikuar çdo punojës policie, nga Niko Brahimaj tek punojësi më i thjeshtë, që në vend të ligjit operojnë me statusin e Partisë Socialiste kundër drejtuesve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike. Duam të bëjmë të qartë sot se kushdo do të përgjigjet për paligjshmërinë në detyrë. Askush nuk do të lërohet, askush nuk do të falet. Partia Demokratike Dega Shkodër i bën thirrje organit të prokurorisë të veprojë menjëherë për të ndaluar veprimtarinë politike të policisë së shtetit ndaj drejtuesve dhe anëtarëve të Partisë Demokratike dhe të zbatoj ligjin dhe të veproj me pansi ndaj kujdo që shkel ligjin. Gjem rastin të apelojmë për një hetim të shpejt dhe të gjithë anshëm, mi ato që lejuan me dashje që një protest patësore e thirur nga të rritë në rjetet sociale degradoj në akte dhune në nënhundën e policisë të shtetit. Drejtuesit dhe antarët e simpatizantët e Partisë Demokratike as nuk intimidohen dhe as nuk tërhiqen nga misioni tyre për mbrojtjen e shtetit ligjor. Ne kemi bërë dhe bëjmë të qartë se denojmë çdo akt dhune, por nga ana tjetër as kush nuk mund t'i mohoj qytetarve të drejtën kushtetuese për të protestu kundër padrejtësive, paqësisht dhe pa të ikalime. Dhunë nxit vetëm Edi Rama, nga friga se tashmë shumica shqiptarve nuk e pranon arrogancën, dhunën dhe këtë qeverisjen e tij 7-vjeçare. Dhunë ndaj qytetarve dhe bizneseve bën çdo ditë vetëm Edi Rama, që ka braktisë qytetarët për t'i shërbyer një grupi banditësh dhe hajdutësh. Dhunës shtetnore ndaj qytetarëve do t'i japim fund bashk me 25 prill, ku bashkarisht pa dallim partiak do të sjellim ndryshimin që kërkojnë sot të rinjtë dhe qytetarët e Shkodrës.